Policia e Shkodrës ka vjuar operacionin e koduar territori pastër duke goditur 2 raste të kultivimit të bimëve narkotike në fshatrat Ndrejaj dhe Vukël. Gjatë kontrolleve në fshatin Ndrejaj, njësia administrative Shosh, shërbimet e komisariatit të policisë së Shkodrës zbuluan 768 bimë të dyshuara kanabis sativa. Në flagrancë u arrestua 53 vjeçari Plum Mollzati, i cili u kap në parcelën ku dyshohet se kishte kultivuar bimët narkotike. Në afërsi të banesës së tij u sekuestruan gjithashtu 80 kubik të dyshuar me fidan kanabis sativa. Ndërkohë në fshatin Vukël të njësisë administrative të Kelmendit, efektivet e policisë së Malësisë së Madhe konstatuan 1250 bimë të dyshuara kanabis sativa. Në afërsi të parcelës u arrestua 52 vjeçari Ardian Çekaj për veprën penale të moskallëzimit të krimit. Gjithashtu nisi procedimi penal në gjendje të lirë ndaj kryeplakut të fshatit Vukël, 65 vjeçarit me inicialet KB. Në total në këto 2 operacione u azgjësuan me anë të djegjes 2098 bimë dhe fidan kanabisi. Policia bën të ditur në njoftimin për shtyp se kontrollet do të vijojnë në gjithë territorin e qarkut Shkodër në kuadër të masave për parandalimin dhe goditjen e kultivimit të bimëve narkotike. Materialet procedurale janë referuar prokurisë së Shkodrës për veprime të mëtejshme.